Besoj të gjithë kanë kureshtje për të ditur çfarë ka konsumuar ish kryeministri ose diçka që ati ka pëlqyer shumë dhe që ka ardhur personalisht të të falenderoj. Si ushqim apo si pije? Si ushqim, si pije, ndoshta diçka nga organizimi i eventit. Zoti Roman duket e di një gjë nga kjo përgjigje. Ta shohim një herë çfarë do të gjetali. Okej, ta dëgjoj. Zoti Berisha ka vite që më ndjet mua pjesën krimtarist ime dhe gastronomisë dhe shumë lindje dhe shumë pjata të mija që jenë për shumë të famt me tashmë, a i ka provuar tisa dhe e di, dhe më thonë, kapacitetin time tim profesional dhe nuk ka pas pare dushim në këtë gjë dhe me komplementoj në fund dhe më tha gjë kjo perfekte është gjë shumë sa punë më populore, si që prinsja. Dhe, i kanë përqyrë gjitha, do më thonë. Unë kam një restorant në Romë, Patnamit e Tiranë dhe ëndra ime ishte të bëjë një vend sa më biologjik, sa më natural, kur të bëjë evente, kur të prisja njerëz nga gjithë bota dhe bezoj atë që doja të bëjë atë agriturizëm që pali e kam arritur. Nuk kemi ndotur ambienti, nuk kemi bërë ndërtime pa kriter, i kemi dhe shumë rëndësi ambientit ku në rrethon, jemi në një gjetëpërim. Dhe zoti Armandi ka respektuar ambientin duke e sistemuar. Sepse nuk mund ta shfytyrosh një ambient si ai. Ne për atë kemi shkuar. Domethënë sigurisht ne mund vinim kristale, qelqe, farfuri të këtij lloji pafund, por do ta nxjerrim jashtë natyrë atë location. Kështu që vendosëm që të ishte në këtë frymë, që të mbajë çdo gjë në çfarë ofronte natyra për rreth, domethënë deri dhe misrat ne i lam të paprera. Në minutën e fundit, okay, nuk na pëlqeu ai koncepti i fushës me lule diell sepse nuk e kanë stinë. Tash edhe e mbollën me lakra. Unë jo, po u kujdes fundimit ta bënte këtë punë për të pasur një impakt të mirë. Një bashkëveprim shumë i mirë me këtë element. Ana e tha pjatën e preferuar zoti Gjepali apo i bërë çik bishte? Më tha që ishte aty dhe kishte dëgjuar. Te vera më duket se. Në refundim të gjë nuk e mbajmë. Ose ti ose ti. Do na thoni, besoj. E pash, çfarë i pëlqeu më shumë? Thuaj, mos e shifarëm. Si që të thash, lullat ishin shumë të bukur.